Shikues të nderuar, ju përshëndesim, i rikthyer në studio dhe do të ndalemi tek disa zhvillime të ditëve të fundit. Do të ndalemi tek lëkundjet sismike. Tërmeti i regjistruar 2 ditë më parë në Turqi 6.2 ball, por jo vetëm, edhe gjatë ditës së djeshme është lëkundur nga një tërmet 8 i lehtë, Pogradeci dhe Korça me një magnitudë 3.4. Po për të diskutuar më shumë rreth këtyre lëkundjeve sismike në Stamboll, por jo vetëm, nëse rrezikoj Shqipëria, do të kem një lidhje në Skype me Edmond Dushin, përgjegjës i Departamentit të Sismiologjisë sa i përket lëkundjeve të tokës në Stamboll. Çfarë mund të themi? Atëherë, siç e keni vërejtuar, ka pas një përvijim të aktivitetit sismik dhe kjo është krejt e natyrshme. Në aspektin sismologjik ose shkencor, një goditje e këtyre përmasave 6.2 të shkallës së Richter mund vazhdojë disa ditë, mund vazhdojë edhe javë, varet nga rajoni tektonik në cilin ndodh ky tërmet, të karakterizohet nga pasgoditjet, cilat do të vazhdojnë të përjetojnë ose të ndihen. Her pas here këto mund të kenë dhe magnitudë të tillë që mund të ndihen dhe nga njerëzit, le të themi në zonat përreth, por natyrisht aktiviteti ka një tregues të qartë drejt një shuarje. Pra është një tërmet tipik i cili ka një goditje kryesore dhe më pas ka një trend të zvoglimit të pasgoditjeve. Pasgoditjet gjithmonë në aspektin shkencor janë tregues i rivendosjes së balancave tektonike në zonën ku ka ndodhur lëvizja përgjatë thyrjes tektonike. Treguesit janë që ky aktivitet është i përqendruar në atë zonë dhe nuk ka një përshkallëzim, le të themi, në vijim. Pra, po thoni që tërmeti 6.2 ball i cili tronditi 2 ditë më parë mund të shoqërohet me pas lëkundje. A rrezikojë ndonjë tërmet tjetër i fuqishëm këto ditë apo vetëm vijojmë me pas lëkundje të lehta, pra që nuk mund të krijojnë panik, nuk ka rrezik për panik? Edhe më herët ne kemi diskutuar që ky tërmet është në thonjza është ngacmuar ose ka pas një ndikim, le të themi, nga tërmeti 2019-s në një thyrje fqinje me thyrjen aktuale, thyrjen tektonike aktuale, që do të thotë mekanizmi i triggerimit dinamik të tërmeteve është i njohur dhe funksionon në të gjitha rajonet e botës dhe në këtë rast. Aktualisht treguesit janë që aktiviteti sismik është drejt një shuarje ose normalizimi normal, le të themi, në trendin e numrit të pasgoditjeve dhe magnitudës së tyre. Ne nuk mund parashikojmë tashmë që mund të ketë një tërmet më të fortë tani afër, pra në kohë të afërt me këtë tërmet, por që rajoni është aktiv dhe gjithmonë potenciali është i lartë. Tërmetet e fuqishme janë prezente shpeshherë në Turqi. Çfarë mund të themi? Çfarë i shkakton këto lëkundje nga ana e gjeologjike? Pra çfarë i shkakton këto lëkundje të tokës? Në aspektin tektonik kemi një thyrje tektonike të përmasave të konsiderueshme, e cila shtrihet në pjesën e Marmaras shtrihet mbi 1000 kilometra, e cila her pas here në zona të caktuara të saj, duke akumuluar sforcim të vazhdueshëm, arrin atë pikën e kulmit dhe fillon dhe çliron energji në trajt tërmetesh. Pra është një thyrje tektonike e cila njihet botërisht si thyrja e Anatoliane Veriore, e cila lëviz në një sens, pra njëri blok lëviz në krah të djathtë, le të themi, bllokun tjetër, pra është një thyrje horizontale, e cila duke akumuluar përgjatë aksit vet për shkak të kësaj lëvizjes forcime, her pas here përgjatë gjatësisë së saj ajo shkakton dhe tërmete të fortë. Natyrisht duke pas përmasa të konsiderueshme dhe magnitudat e këtyre tërmeteve janë të mëdha. Një ditë pas tërmetit në Turqi, Pogradeci dhe Korça, banorët atje ndjejnë lëkundje të lehta toke. Çfarë mund të themi? A ka ndikim sa i përket ka lidhjes direkte tektonike me zonës së prekur në Turqi dhe Shqipërisë? Pra sa i përket lëkundjeve të ditës së djeshme, është shkaktar lëkundja në Turqi apo? E qartë. Tani lëkundjet në detin Marmara janë, le të themi, janë lëkundje të cilat nuk mund t'i klasifikojmë të atyre përmasave që të mund shkaktojnë një perturbacion të tillë të fushës tektonike në gjithë rajonin, por natyrisht duke qenë se ne jemi të ndërvarur, sforcimet vazhdimisht akumulohen dhe në territorin e Shqipërisë. Thënë këtë, do të themi që zona në cilën ka ndodhur tërmeti me magnitudë 3.4 shkallës Richter është një zonë tektonike e njohur, është një nyje tektonike
e cila vazhdon nga liqeni Orit në drejtim të zonës Malikit dhe Korçës. E gjitha ajo zonë është një zonë në cila karakterizohet nga thyrje tektonike të tipit normal. Është një stil ky predominues në zonën e brendshme të Shqipërisë dhe her pas here këto thyrje kanë qenë dhe aktive. Nuk përbën një lidhje drejt për drejt midis dy zonave aktive aktualisht, por natyrisht që zona e Korçës ka një frekuencë të mikroaktiviteti sismik, sidomos duke filluar nga viti 2019 e në vazhdim kemi pas her pas here aktivitet, sidomos në pjesën jugore të qytetit Korçës, në zonën e Moravës apo në pjesën aktuale ku është aktivizuar. Por është një aktivitet, le të themi, tipik për atë zonë. A ndikojnë këto tormete të regjistruara kohët e fundit në shtimin e aktivitetit sismik në vendin tonë, zoti Dushi? Po patjetër, siç e theksova, ne jemi pjesë e një sistemi më të gjerë, më rajonal. Të gjitha lëvizjet që ndodhin në pllakat e mëdha tektonike apo mikroplakat kryesore që ndodhen në rajon, janë promotor të akumulimit të vazhdueshëm të sforcimeve dhe në territore të caktuara, qoftë kjo në zonën e harkut e Gjeut, në pjesën e pas harkut të Gjeut, pra në zonën e Greqisë, apo edhe në kontaktin midis Adriatikut dhe zonës euroaziatike, ku bëjmë pjesë ne dhe pjesa veriore e Ballkanit Perëndimor. Kështu në thënë këtë, do të thotë që vazhdimisht ne akumulojmë sforcime për shkak të lëvizjes dhe këto sforcime detyrimisht imponojnë dhe deformim në territorin shqiptar, pra korja e tokës në Shqipëri është vazhdimisht nën këtë regjim të vazhdueshëm ngarkimi dhe shkarkimi dhe natyrisht prania e mikroaktivitetit sismik të vazhdueshëm në territorin e Shqipërisë është tregues i qartë i kësaj veprimtarie, le të themi, të vazhdueshme ciklike, ndërkohë që her pas here ndodhin dhe tërmete të moderuar apo dhe tërmete të fortë, të cilët kanë një periudhë përsëritje të gjatë dhe nuk është se ndodhin në mënyrë frekuente, por që ky është një tregues i qartë që ne jemi pjesë e një sistemi dhe vuajmë pasojat e lëvizjes në tërësi. Profesor, nëse do ndalemi tek zonat më të rrezikuara sismikisht brenda territorit shqiptar, cilat janë ato? Atëherë, gjithë territori shqiptar është territor aktiv në aspektin sismik. Nuk mund të themi që disa zona janë më të rrezikuara apo jo. Duhet kuptojmë një gjë që impakti i një ngjarje sismike është funksion i thellësisë saj dhe edhe i energjisë që çlirohet, pra i magnitudës. Ne e krahasojmë me magnitudën që është një vlerë, por normalisht çlirimi i energjisë është karakteristikë e shumë parametrave të tjerë që janë të implikuar. Kështu që në varësi të këtyre përmasave të aktivizimit të thyrjeve tektonike në territorin e Shqipërisë, të cilat natyrisht kanë një limit dhe kjo nënkupton dhe magnitudën maksimale të pritshme, e cila deri më tani i atribuohet tërmetit të Petrovacit 79-s që ka ndodhur në shekullin e 20, dhe normalisht nuk e kalon 7-ën, por potenciali duke ju referuar dhe kontaktit të pllakave tektonike që në cilën bëjmë pjesë mund të jetë dhe më i lartë. Megjithatë, ne mund të definojmë disa zona që i kemi përmendur dhe të tjera, siç është zona e bregdetit adriatiko-jonik, që është zona e kontaktit kryesor midis pllakës së Adrias dhe pjesës albanideve ose sektorit albanideve, që është pjesë e brezit alpin mesetar ose buzinës perëndimore të pllakës euroaziatike ku bëjmë pjesë ne gjeografikisht. Nga ana tjetër, dhe lëvizje të tipit të thyrjes anatoliane veriore apo dhe të harkut e Gjeut bëjnë që dhe në territoret e brendshme të Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë dhe zona e brendshme e Shqipërisë, të kemi edhe një stil tektonik në zgjerim, të kemi thyrje tektonike të cilat veprojnë në lëvizje vertikale dhe në hapje, që do të thotë këto janë shpeshherë aktive dhe gjenerojnë dhe mikroaktivitet të tillë. Një zonë e tillë është dhe zona nga Ohri në Korçë, që është aktive kohët e fundit. Po ashtu dhe zona nga Dibra në drejtim të Bajramcurit ka qenë aktive dhe është një nga zonat e definuara me potencial për të pas aktivitet sismik. Territori i Shqipërisë karakterizohet nga disa zona tërthore që lidhen kryesisht me kontaktin e albanideve ose zonës malore të Shqipërisë me përplasjen e tyre me pllakën e Adriatikut, dhe këtu përmendim zonën tërthore që përvijon nga Elbasani në drejtim të Dibrës. Edhe kjo është një zonë aktive që her pas here ka pas aktivitet sismik, përmendim këtu tërmetin e 6.7-s që ka qenë një tërmet me magnitudë mbi 6.
mund të themi që cikli i këtyre tërmeteve përsëritet dhe ka një ritëm të caktuar 30 deri në 40 vjet, dhe ky përcakton dhe le të themi regjimin maksimal ose energjinë maksimale të çliruar në këto zona. Gjeografikisht këto pothuajse mbulojnë gjithë territorin e Shqipërisë, nuk mund të përjashtojmë asnjë rajon. Thënë këtë, duhet të theksoj edhe faktin që nëse një tërmet me magnitudë të konsiderueshme ndodh në një prej këtyre zonave, atëherë do afektojë edhe zonat fqinje me to, për shkak se territori i Shqipërisë është një territor i vogël dhe është i populluar nga një numër i konsiderueshëm thyrësh tektonike dhe zonash të tilla sismogjene. Pra, monitorimi përhershëm i tërmeteve në rajon është i rëndësishëm për vendin tonë, por ai është i përgatitur Shqipëria si në mënyrë inxhinierike, por edhe infrastrukturore për të përballuar tërmetet e fuqishme, por jo vetëm. A kemi ne pajisje të zhvilluara në vendin tonë për të matur? E keni fjalën për matin, monitorimin e tërmeteve. Patjetër, institucioni ku unë punoj dhe e përfaqësoj ka zotron dhe kanë funksionim, pra mban në funksionim një rrjet kombëtar monitorimi sismologjik. Mund të themi që është i standardeve ndërkombëtare aktualisht dhe tepër i avancuar. Kemi një numër prej rreth 37 stacionesh fizike që operojnë në territorin e Shqipërisë. Stacionet kanë qëllim të shumëfisht, pra ato monitorojnë vetëm lëkundjet, mikrolëkundjet dhe lëkundjet sismike në tërësi, por ato kanë dhe natyrë inxhinierike, pra prodhojnë dhe informacion të drejtë për drejtë për inxhinierët e tërmeteve që të kuptojnë se sa ka qenë impakti një tërmeti nëse ndodh në territorin e Shqipërisë. Natyrisht janë futur metodologji të reja të reagimit shpejt, pra kemi një monitorim në kohë reale dhe po ashtu informacioni dërgohet po në kohë reale pranë instancave që merren me mbrojtjen civile. Qendrat operacionale të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile janë të informuara direkt përmes mënyrës digjitale për çdo tërmet dhe për çfarëdo lloj aktiviteti sismik që ndodh në territorin e Shqipërisë. Të gjitha këto janë disa etapa zhvillimore që kanë ndodhur vrullshëm pas 2019-s. Para 2019-s situata ka qenë pak më le të themi jo normale përsa i përket një aktivitet sismik me ritme kaq të larta saç ndodh në territorin e Shqipërisë, për shkak se rrjeti ka qenë tërësisht interaktiv dhe puna është bërë në mënyrë shumë më të ngadaltë se saç bëhet sot. Kurse sot kemi numër më të madh stacionesh, ka ndihmuar shumë dhe ndihma që është dhënë nëpërmjet donatorëve siç janë UNDP apo dhe donatorë të tjerë përmes Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe projekteve që ka zhvilluar ajo, ku janë shtuar rreth 10 stacione të reja sismologjike gjatë kësaj periudhe, por dhe bashkëpunimi ndërkombëtar që ka ky institucion me gjitha institucionet rajonale, por dhe më gjerë, për shkak se ne shkëmbejmë informacion në kohë real. Pra ne japim të dhëna nga rrjeti kombëtar shqiptar dhe marrim të dhëna nga rrjetet fqinja apo dhe nga rrjetet europiane, duke qenë se tërmeti është një dukuri që nuk njeh kufi dhe shkëmbimi i informacionit në këto raste është baza dhe për reagimin, por dhe për zhvillimet inxhinierike që pasojnë shkencën që bëjmë ne si sismolog. Zoti Dushi, cilat janë disa mite të përhapura nga tërmetet që do doni t'i sqaronit për publikun? Pra, tërmeti është një dukuri natyrore, por shpeshherë kemi dëgjuar edhe tërmet artificial që flitet. Cilat janë disa nga ato mite që mund t'i sqaronit për publikun për të mos krijuar dhe panik? Atëherë, nuk është e pazakontë të dëgjojmë që ka tërmet artificial. Patjetër që ka tërmet artificial, dhe kjo nuk është një mit. Normalisht tërmet në fundit është një burim që gjeneron valë sismike ose valë elastike të cilat përhapen në volumin e tokës, në brendësinë e tokës dhe përhapen në distancë duke tejquar energjinë që gjenerohet nga i burim. Kështu që në varësi të burimit ne kemi dhe tipet e tërmeteve. Tërmetet më të fortë dhe më të zakonshëm që ndodhen janë tërmetet tektonik. Tërmetet tektonik vinë si rezultati i lëvizjes që ndodh për shkak të zonave të coptuara në korën e tokës dhe kjo lëvizje është e përgjithshme, është globale, pra është një sistem i tërë pllakash dhe mikroplakash tektonike të cilat gjatë lëvizjes tyre imponojnë këtë lloj aktiviteti në tërë botën. Edhe Shqipëria nuk bën përjashtim duke qenë në kontakt pllakash, duke qenë një vend që edhe territorin e vet në brendësi e ka të frakturuar dhe ka një ndërtim tektonik dhe gjeologjik tepër heterogen.
për këtë arsye ne kemi edhe tërmete. Për sa i përket tërmeteve artificiale, këto mund të ndodhin edhe mund të ndodhin dhe në aktivitetet e zbulimit të hidrokarbureve apo zbulimit minerar, përdorimi i eksplozivëve të fuqishëm në nën tokë e kështu me radhë. Të gjithë këto janë burime të cilat mund të gjenerojnë tërmete, por asnjëherë këto tërmete nuk mund krahasohen me tërmetet natyror për sa i përket forcës dhe energjisë që ato çlirojnë. Pra janë gjithmonë inferior dhe nuk mund të shkaktojnë probleme kaq të mëdha socioekonomike me impakt shumë të gjerë, siç janë ato që ndodhin nga tërmetet tektonik natyror. Zoti Dushi, për ta përmbyllur, keni një mesazh për qytetarët shqiptar që të jenë më të ndërgjegjshëm dhe të përgatitur, dhe pse jo për t'i bërë, pra për qenë të qetë dhe për të mos u panikosur nga tërmetet të cilat regjistrohen në rajon? Natyrisht, më shumë se sa për qytetarët shqiptar, një mesazh do të ishte në kuptimin si specialist i fushës për mediat në përgjithësi, për ata që mund të kenë në dorë informacionin dhe duhet ta përdorin ashtu siç duhet, sepse panikosja në fakt vjen nga burime jo reale apo ndonjëherë të dramatizuara në lidhje me këtë dukuri. Ne e dimë që ka tërmete, e dimë që ndodhin tërmete për ditë në rajonin ton, e dimë që ndodhin tërmete për ditë apo për muaj në territorin e Shqipërisë dhe kështu që ne nuk duhet ta amplifikojmë këtë gjë, por ndërgjegjësimi për qytetarët duhet vi gradualisht, të gjithë bashkë duhet punojmë që qytetarët të ndërgjegjësohen, që jetojnë dhe bashkëjetojnë me këtë dukuri. Dhe thënë kjo do të thotë që në rast se ndodh një dukuri e tillë, atëherë qytetarët duhet të jenë më të përgjegjshëm që të mos panikosen dhe duhet të jenë të kujdesshëm që të evitojnë dëmet anësore që mund vinë nga mjedisi ku ata ndodhin, ku ndodhen dhe ku jetojnë dhe ku zhvillojnë aktivitetin e tyre të përditshëm. Sepse tërmeti në fundit nuk është direkt shkaktari i dëmeve, por janë pikërisht ndërtimet që ne bëjmë, janë pikërisht objektet që ne varim në përmure apo në shtëpitë tona orendit, apo mënyra se si ne reagojmë në ato raste. Kështu që në këtë mënyrë ky është le të themi ndërgjegjësimi që duhet të bëjmë me qytetarët vazhdimisht. Në zona ku dihet që ka aktivitet sismik, këto element jepen dhe në formë pedagogjike, pra jepen në formën e kurikulave, zhvillohen që në moshë të ershme në mënyrë që të krijohet ndjesia apo vetdia për bashkëjetesën me këtë dukuri sismike. Kështu që të gjithë bashkë ne kemi në dorë që të kontribuojmë në dhënien e një mesazhi për ta përballuar këtë dukuri nëse ndodh. Zoti Dushi, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë që përcolle këto informacione të detajuara si përfaqësues i fushës së sismiologjisë. Faleminderit dhe juve për mundësinë.